Megjithatë, edhe për Moldavin, edhe kjo e sotmja është një ndeshje jo me pak rëndësi sepse edhe ajo kërkon një bilet, si ka shanset në fakt. Edhe Moldavia, dhe Republika Çeke, dhe Polonia do të luajnë shanset e tyre për kualifikim. Për vendin e dytë. Për vendin e dytë, por edhe për të parin, pasi janë vetëm 2 pikë nga Shqipëria, kështu që këto dy ndeshje mund të shërbejnë që edhe të ndryshojnë pozitat. Sigurisht ne nuk e urojmë këtë gjë. Megjithatë, shanset janë për kualifikim, edhe pse Moldavia është në vendin e 4 të grupit E, ka shanse që me 6 pikë, me 2 fitore. Me 2 fitore mund të marrë një bilet për në Gjermani. Moldavia është 4 pikë larg Shqipërisë dhe nëse do të fitonte të dyja ndeshjes, si me Shqipërinë, ashtu edhe me Republikën Çeke, me 6 pikë mund të siguronte një vend në Europian. Megjithatë, do të ketë syt edhe tek dueli tjetër, do të ketë dueli tjetër mes Polonisë edhe Republikës Çeke, ku mbase një hap falë si njërës apo tjetërës, do t'a bënte, do t'i shërbente Moldavëve që të ngjitheshin në klasifikim. Ndërkohë sot për herë të parë edhe Polonia do të bëj tifo për ne dhe duke uruar për një fitore të tyre përball çekëve dhe një fitore tonë përball Moldavëve, kjo do të bënte që të ishin polakët ata që do të merrnin një vend për në Europian. Shanset janë të gjitha. Megjithatë, Moldavia e ka treguar se është një kundërshtar shumë i vështirë edhe në fitoren tonë 2-0 që regjistruam ndaj tyre me dy super gola të Jasir Hasanit dhe Nedim Bajramit, në duke mund duket një fitore shumë e thjeshtë, megjithatë nuk rezultoi aq e thjeshtë pasi na duheshin pikërisht ato dy gola që ne ta dërgonim topin në rjet, pavarësisht rasteve apo. Dakord. Dhe e fundit ideja, Eraldi na e përcolli pak më parë atmosferën nga Krishinau, pritet të jetë një stadium të mbushur, ne tham vetëm 700 tifoz shqiptar, megjithatë pjesa tjetër do të jetë në dispozicion të lojtarit 12 e themi të Moldavëve sonte që do të jenë tifozët. Ashtu siç e përmendëm fakt edhe për Moldavin është një finale dhe kjo është një arsye pse si pak herë mbase stadiumi ku do të luhet. Ky është stadiumi ku do të luhet. Si pak herë që luan kombëtarja atyre, këtë herë stadiumi do të jetë i tembushur, ka një kapacitet për 10.500 vendesh. Në fakt ka qenë fatësielës për Moldavin pasi në këto kualifikuese që Moldavia ka luajtur në grupin E, nuk është mundur asnjëherë. Nuk është mundur asnjëherë. Përkundër kësaj edhe Federata Moldave ka ndjekur disa politika interesante që disa persona në një moshë të caktuar mbi 60 vjeç do të hynë në duke mos mbajtur radhë apo personat me aftësi të kufizuar do të hynë pa bilet apo dhe gratë apo vajzat të cilat duan të ndjekin kombëtarin e tyre më nga afër, kjo mbas edhe për të tërhequr edhe më shumë tifozët. Megjithatë, përveç se do të dëgjojmë moldavët, sot do të dëgjojnë edhe shqiptarët. Jam shumë e sigurt për këtë, do të dëgjojmë këngë patriotike dhe uroj shumë që të paktën në fund ndeshjes, ata të jenë të gumëzhin dhe të shpërthejnë një fest kuqezi në fund. Dakor, dhe ndesha luhet në orën 18, kështu që nga ora 20 e mbrapa ka kohë për të festuar edhe në Tiranë apo në të gjithë Shqiptarinë. Vendi i parë duket shumë bukur, sidomos nëse ne do të arrim të shkojmë edhe në kuota shumë më shumë se një barazim edhe në fitore. Faleminderit Dea.